Në vazhdën e emergjencës kombëtare të shpallur me urdhër ekzekutiv në 26 qershor të vitit 2001, lidhur me Ballkanin Perëndimor, pas kërcënimeve të vazhdueshme të sigurisë, paqes, por dhe për korrupsionin alarmant, pritet zgjerimi të ashtuquajturës lista e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me emra të tjerë politikanësh të rajonit, përfshirë Serbinë, Malin e Zi, Bosnjë-Hercegovinën, Maqedoninë e Veriut, Kosovën, por edhe Shqipërinë. Njoftimin e përcjellë agjencia e lajmeve INA, e cila citon dokumentin të theksoj se veprimet e personave që kërcënojnë paqen dhe përpjekjet ndërkombëtare për stabilizim në Ballkanin Perëndimor, si dhe situata aktuale në këtë rajon, paraqisin një kërcënim të pazakontë dhe të jashtëzakonshëm për sigurinë kombëtare dhe politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sipas urdhrit tjetër ekzekutiv të shtëpisë së bardhë që mban datën 8 qershor 2021, për bllokimin e pronës dhe pezullimin e hyrjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të disa personave që kontribuojnë në situatën destabilizuese në Ballkanin Perëndimor, emergjenca është në shkallën e lartë të vlerësimit dhe pritet që ashtuquajtura lista e zezë të zgjerohet me emra të tjerë nga ky rajon. Një nga pikat kyçe të urdhrit thuhet se veprimet e personave që kërcënojnë paqen dhe përpjekjet ndërkombëtare për stabilizim në Ballkanin Perëndimor dhe situata aktuale në këtë rajon paraqisin një kërcënim të pazakontë dhe të jashtëzakonshëm për sigurinë kombëtare dhe politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në 8 qershor të vitit 2021, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e zgjeruan fushveprimin e kësaj emergjence kombëtare, pasi u tha se vendet e ish Jugosllavisë dhe Shqipëria janë përballur gjatë dy dekadave të fundit me korrupsion dhe veprime që pengojnë marrëveshjet e arritura pas luftës. Ambasadorët amerikanë në rajonin e Ballkanit vazhdimisht kanë paralajmëruar për zgjerimin e listës së zezë për të gjithë ata që kërcënojnë dhe pengojnë përpjekje ndërkombëtare për stabilizimin e Ballkanit Perëndimor.